и Claude Dufemi, Paul Nukosten Gopur, Gizimian Serish në pritit e nëmbël. Gizimi është treja këngëtare sërmëzio Osmani dhe ky fakt ka bërë mjaft të njohur për publikun e gjerë. Gizimia ka një faqe me shumë ndjekës në Instagram, ani pse nuk është aktive si rrjetet e tjera të estradës. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshme, e në fotografinë e fundit barku i saj po duket paksa e fryrë dhe ka ngritur dyshimet se është sërish shtatzën. Në ndisht një duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.